intervistat promovojnë punën që dikush e bën e në këtë rast emisionet argëtuese tentojnë që përveç të informojnë edhe sjellin freski energji pozitive për target audiencën që i drejtohet. Për shambull, Zoom është munduar që për krejt këto 7 vite shikuesve të ti besnik të ju servoj materiale ekskluzive për botën e artit, kulturën dhe showbizën. Për kraja për këngëtarët e rinjë nuk ka munguare madje kur ata janë bërë yje as nuk e kanë hapur telefonen. Nëse kjo është një çështje krejt tjetër. Sonte në temën e javës do t'i diskutojmë disa personazhe publike që kur e kanë vërejtur vëmendjen që e marrën pikërisht prej medjave roz, kryesisht portaleve, e rritën mendjen duke shndërruar famën në biznes, apo thënë më shkurt në të mira materiale. Nëse e kujtojmë Esatin dhe Rasimin, fenomenet që i nxorri TikTok-u. Dyshja filluan vetëm nga live-at në këtë rrjet social duke vazhduar në paraqitje publike si që janë intervistat nga gazetarët të showbizit. Por çka ndodh kur tentojmë, tiftojmë tani? Ata janë bushar dhe po kërkojnë para për të qenë të praneshëm në intervista. Zoom ju sjell disa emra që kërkuan 500 euro vetëm për pjesëmarrje dhe ata janë Samedi dhe Rasime. Kërë dhëllë që isha botë, farë intervjuët e dhëllë, veshë kërë që botë me pagesë, për dyshe nuk bëjë intervjua, po pagesë. Për anash nuk kanë betur as malësoria e cila në një periud të caktuar duke se e donë të famën dhe pjesmarje në emisione, e tani bojkotan ato. I fundit në këtë listë, por jo nga rëndësia, është Blero me krej drama që e karakterizojnë jetën e ti private. Pas dy ndarjeve dhe një lidhje që ai vetë vendosi ta bëj publike, duket se të kaluarën nuk po e leanash. Ai dhe afron Adika gjirua një puntatë një podcast për që nuk u transmitua as njëherë, dhe të në promo mori vëmendjen që dyshja e deshtën atë shumë, duke bërë kështu që i gjithi rjetje të vloj nga komentet e shumëta për ish qiftin e femshëm që pas 3 vitësh martes për alë atyre mbaroi dhe ndarja ishte më sharë. Në Zoom ka kontaktuar me menagjerin e këngëtarit Muharremi duke tentuar të aftoj në emision si që kemi bërë dhe herave të tjera. Dhe shikoni çka ndodhe. Por ky nuk është rasti vetëm që hasën gazetare gjatë punës së tyre, edhe banorët e reality show si Bigu i Shqipërisë dhe ai i Kosovës bëjnë njësoj. Pas famës dhe vëmendjes që marrin nga formati, rrisin me njerë mendjen e bashkë me të dhe kushtet. Ata pjesëmarrje në për emisione e bëjnë vetëm nëse kanë interes, në këtë rast kur është në pyetje pagesa, për këtë si pas tyre favor që e bëjnë. E në fakt, kur këto personazhe tashmë publike nuk i ka njohur askush, kanë qenë pikërisht mediat ata që ju kanë dhënë hapësirë.